Pa pas hapi, top pas topi, ndeshje, gol pas goli, ditët kalojnë, kemi mbritur në fund. Spanja ka një mundësi të artë sonte, nëse mund Italinë, për të hyrë në histori, për të kthyer në një legjendë të gjallë, një legjendë që mund të preket. Tre kompeticionet më të rëndësishme, ajo mund të fitojë radhas, askush nuk ka arritur. Nganjëherë nuk dalin dhe më të mirët, po mendoj që këto janë më të mirët. Besoj se kryesoria është luhet për kupën, të vazhdoj ato që tha profesor Mema, që janë dy skuadrat më të mira të këtij kampionati evropian. Ajo që ishte favoritja këtij evropiani dhe skuadra që ka lozur më mirë për mendimin tim nga fillimi i këtij evropiani. Je me mendje apo je me zemër sot? Jo, me zemër jam me Italinë, me mendje jam Shqipëri. Po pra, je me mendjen apo me zemër sot? Me zemër jam me Italinë. Po ti profesor shikon parashikimet e Alketit dhe bën kundër të? Jo, nuk bëj. Në finale un jap gjithmonë shanset 50-50, domethënë ajo varet besoj nga forma e ditës së të njerit apo tjetrit ekip. Që ke pozicionuar shumë mirë, duket se pret vetëm atë startin për zhvillimin e arbitrit. Që ke bërë gati, më thashë. Gati jam unë, gati janë edhe gjithë gazetarët e tjerë që janë këtu rreth meje. Pastaj gati janë skuadrat që është gjë e rëndësishme Alban. Ka bileta me të shtrenjtë, madje ka dhe bileta me të lirë se shumë njerëz i kanë bler. Përshëndetje Alban, përshëndetje të ftuarve dhe të gjithë atyre që janë duke ndjekur juve në këtë çast. Unë e thash me zemër, edhe po i qëndroi zemrës më mirë. Që fiton Italia. Besoj se Italia fiton 2-1. Rezultat i sakt. Unë them kampion e Evropës Italia dhe 3+ këndeshje. Ndahemi këtu, shijojni ndeshjen.